Nga cila gimi dhe hëna shuhet. Ah, një bujis ti përkëdhel syte vagëluar. Për të janieve, hia e ndritur duket, si korali palëvishëm anës detit ngujuar. Aratisur nga folea për te i në zabel. Prej mulamit e tridhjeve në cingërim. Oh, cicërimat si dënes të gjohen, pezu në bitel. Mi bistaku në njom, deh me fshërëtim. Kur qëllit të kaltër, mi oborë vërtiten. Cun lufet shpupurisur, qa kërdisur si marok. Së të trëmbet mija, as frika me zdrurësh. Të qmalesh me veten, me ngun kërkon shok. Ti i sok fluturues, që mbi gjem troket. Ku mbrëmjeve ulesh, letë si meteor. Në nurisjet e radhës, me dëshiri pret. Ah! Ti kthehesh në kulm të ekstazit shpirtëror.